Profesori që shprehur që do të luajnë si barabart me vëllezërin në faktin e fushë tre kohë të tjera. Herat par, i uroj suksese Vlaznisë dhe të shkoj sa më larg si në kampionat edhe në kupë. Është e vërtet, pasi në grupin e lojtarëve unë kam edhe shumë lojtarë të mirë cilësor dhe e kishim përgatitur ndeshjen në një mënyrë që të ndeshëshim, pasi edhe eksperiencat e 2-3 viteve më përpara ne jemi ndeshur shumë shumë të barabartë. Vërtet kjo ndeshje kishte një aromë superlige, pasi ne jemi ekip i kategorisë parë dhe i dim të gjitha mundësitë tona deri sa larg mundet për të shkuar. Normalisht po të shikojmë zhvillimin e lojës, e besoj edhe juve pat vetë që mënyrën si u ndëshkua me ato gabime që janë normale në futboll, por duhet edhe më shumë përgjegjësi. Lë shumë vend për përmirësimet e puna që duhet të bëjmë. E filluat mjaft mirë, profesor, ndeshin, por gabimi i penaltisë ndoshta këtu lojën. Patjetër, e thash edhe më përpara që ndeshjet që janë me një takim kanë një specifik tjetër. Kështu që në ato mënyra që e kishim përgatitur ndeshjen, mendoja se do ishim shumë të qartë për të pjesën, por ai gol i shpejt me ato penalti. Goli i dytë i marr, i prishi balancat, kështu që zhvillimi dihet më thjesht si mori. Tash me gjithë fokusin tek kampionati dhe objektivi për Superligën. Patjetër ne kemi një grup lojtarë shumë të mirë, prapë e them me bindje këtë, jemi një ekip që luajmë mirë futboll. Flamurtari gjithkohës i ka ato kapacitetet që janë. Ne besoj dhe e kam shumë të madh besimin që do jemi pjesë e Superligës pasi besoj tek lojtarët. Lojtarët shkodran si po kontribuojnë tek flamurtari? Patjetër është një mini vllazni brenda ekipit të flamurtarit, janë djem shumë të mirë që vërtet po sillen si lojëna të vjetër, si në qytet edhe në fushë. Si.